please forgive me if I stare a little more. I can't look away from those brown eyes. And if we settle down, are we? Ajo. Haj buri. Vezët. Vezët e javës. Lështrytet e gruas. Keme marrë një baget me çaj morë, ma ndi se ti ty të duke mirë. Me fefa... Me pipere dhe me krip? Po, me erca. Po, shtëpia jonë vjen një aromë. Qa arome vjen ëndë? Në aromë kanelë, vjen aromë mish, vjen aromë... Qene Vjen vatë. gjitha, po. Qene Ka një aromë vatë. çuditshme kjo supa. Të mira të keqe. Se edhe mirë dhe e keqe. Nga herë vjen mirë, nga herë vjen e keqe. Morëm 2 vasketa lështrydhe. Ishin me 6 euro. Po thënë, 6 euro të dyja. Morëm brekushe për shefin. Jo, nuk është, kjo nuk është. Po morëm të ka Maxi një palë. Roba banje për Andin. Jo, no. Vazhdojmë akoma për shefin. Do të tregoj të tëra tash, se më kritikojnë dhe më thonë që ti nuk ble. Këto nuk e din që ti ble më shumë se unë, më fort ble se unë. Jo, më fort se nuk blej, po blej. Edhe një këmish shkurte që shkon në këto pantalona që kanë veshur, lino, Këto i bleu në Spanjë, se qa bleu vetë në Spanjë nuk i tregoj. Male meksikana. Kurse unë bleva këto të dyja. Bleva një varse që më zgjodhi burri, tha kjo është bukur, më pëlqeu një blu, po këtë tha Andi. Mora edhe një klëf për telefoni. Marrë një klëf për telefoni. Edhe unë kaq bleva i shkreti. Këto ishin bere tona. Brava edhe këmbët na pupat, bleva edhe një kështu. Ju bleva këtë 4 euro, kur të puna ime të i kësheni pasta të hajnë për 1 euro. Po na qante zemra me ne atje ke sheshit në Dortmund që bëhet pazari. Me pine kafë, me pine gjo, por jo se gruaja është në punë. Gruaja është të muaj në dita e parë, gjithë jetën tonë. Po që ti je pushim. Që, jo, rëshem pushim, po që prishet plani se është ersin punë. Andi, kështu e ka jeta. Do iki edhe unë të punoj, imagjino tash Ka ndryshu shumë jeta një. Zakonisht prishet për mire s'ka mund puna, po ka mund këtë jënë. Këti angazhime. Po për të sa hoqa. Ta shof njërë që kam blerë, se bleva 15 euro. Për zotin. Që e bukur. Ta lidhë. Sa e bukur që është. Qife? Po pëse i ka shtremët apo më Nuk shkoj? e shtremët, jo, ti e kisha vënë. Për ta shof se Nga të një nuk kërë shkon. shku ka shtremët. Po nuk shkon shtremët. Për shembull, Për shembull si ta zgjasun atë. që se ti e kap këtu, Aha. Po pse se vetë do të këtu unë, kush ma pa mbrapa? po, fatikisht po. Kemë në ide ime është në pak. A do me provu? Jo, s'ka gjë, faleminderit, unë duhet të bëj supën, po bëj këtë fas supë, sepse do ikim në punë, që shë ka Andi. Dhe pas pune, nuk do të direkt në shtëpi, por do ikim në fest. Edhe unë që jam turni 2, unë, se vetëm unë jam, po qitnit që jemi turni 2, në angelet që të mbyllim dyqanin, që kështu do ikim të festa me vones, unë kam gati 3 javë që e di ku është festa, do më thënë e di adresën e festës. Edhe s'më kështë e vajt në njerë mendja të hyja të shikoja sa larkë e kisha në shpinë dhe e kam atë përbalë shpis time, e kam festën. Festën e atyre. Kam edhe klep, edhe gjamin. Me dalisht të do gjamin. Dove edhe gjamin në telefon, s'kam gjamin. Për zotin. Po, Sa e mirë që i kam? e pere pisër, me qaj kapër. O gru, ashtu ishte më këtë bunon. Ja, këtë mira. Shqipani se më ishte përimi si qenë. Që edhe gjanë, 2 copë. Po, një para, një mrapa. Për zotin. Po. Sa mirë për se marë, bu. The air's too thick to breathe. Oh, yeah. When you coming home at 4:05, just the way Rice noodles. I can tell from your breath that you've been drinking. Lying seems so easy. Nuk do është bukta shi për mua. Just wanna know what you're thinking. Nothing comes easy Guandi ma kam një gjete për when it comes to you. You said you wanted to know me.
Hey you, I know this is the right way. You move me in the right. Kjo është fytyra e një personi që ka bërë party. Partit në Gjermani ishin të rënda njerëz. Alkooli ishte alkooli ishte më keq se uji. Edhe sot vajtëm në treg, po do ju tregojmë pastaj çfarë kemi bler, se Andi po merret me punë, e vendosin direkt. Çifeni? Ja bën gruskët. Ma bëjnë mua. Të ma bëjnë mua me kosh mbrapa që të bëj blerjet. Kur të bëj blerjet i vendos këtu, kur të bëj pazarin. Andi, po ne pse nuk morëm një për ty? Ati kishte plot atë të ziun. Po jo, edhe ti gjera. Unë kam kosh para, kosh mbrapa. Se kisha mendjen fare, mora koshin tim. Se vrava mendjen me për që ti. Ishin sa i bukur, e blevëm vetëm 3 euro bëra pazar. Bëra atje, mora dhe një gjë tjetër, i thash asaj bënim 15, i thash asaj mund t'i marrë 13, u shtërmërua njëra jo, pastaj tha po. I morëm për 13 euro. Ka shumë kohë që nuk iki me Andi në palestër, sepse unë e kam hequr abonimin tim. Edhe sot po iki me Andin, sepse është fundjavë dhe supozohet që Andi mund të më marrë mua në palestër me vete. Nuk jemi 100% të sigurt, por kështu më duket se është. Që kështu kam veshur biker shorts, këtë çantën, më shumë po iki për sauna se sa për palestër, por po iki. I remember when it felt like time stood still. When I knew in the moment I found my forever. You captured my soul like you've known me for years. Back when love was a whisper. And I promise you always. Promise me you'll always lift me up in your arms. Up on your wings where I'll soar. Promise me you'll always lift me up in your arms. Now Nëse po kërkoni një larës për gojën, kjo është perfekte, e kam marrë në Amazon. Është super. Më ka shumë qef. Mirë mëngjesi nga e hëna YouTube-i. Isha në fest kur isha në fest të shtunën, isha në punë një herë, punova gjithë ditën. Do të thënë 6 orë, nga ora 3 dhe në orën 9, pastaj ika në fest, isha me fat sepse festën e kisha këtu afër, ishte marrë një garden na këto me qera për neve, ishte marrë gjithë ditën, edhe pijet i kishin sjell vet, i kishin organizuar gocat e punës që ishin pushim domethënë, nga ora 12, jo, nga ora 11 që kishin vajtur deri në orën 7, e kishin zbukuruar, kishin bërë pijet. Domethënë kishin vënë ato basket, ato koshat me akull që kishin futur pijet, kishin marrë ato ice makerat që kemi te puna, kishin marrë lloj gjërash, kishin marrë zbukurime, ishin lodhur pafund dhe kishin bërë redani shumë bukur. Pastaj kishin bërë edhe cateringun, kishin sjellur edhe menun, duke qenë se ne kemi shumë persona që nuk kanë dër. Menuja ishte marrë e gjitha pa dër, vetëm me pulë edhe me qofte. Dhe ishin njerëz zakonisht shumë të shishme, do e pyesa atë të puna ku e kishin marrë atë picën, se ishte si macho, ja rrova emrin asaj pizzerisë në Shqipëri që e ka me salcë, sipër, peper, proper pizza. O zot sa e mirë që ishte ajo pizza, ishte fantastike. Dhe thash doja marrë shefes emrin që kishte bërë catering, porosinë e cateringut, që ishte spektakolare dhe do porosisë edhe në shtëpi. Jam kënaqur pafund. Mund të them që është festa e punës që kam shkuar në jetën time më e bukur ever, se po si diçka që të haj bukë se shora 1. Edhe ishte fantastike. Ambienti ishte shumë chill, të gjithë ishte shumë i qetë, domethënë kishte shumë muzikë, kërcenin, njerëzit ishin zakonisht shumë të thjeshtë, të gjithë me xhinse të parë dhe bluza, se kishim dress code. Edhe pse unë nuk i vesha se isha në punë edhe ika direkt pas pune, por thash,
Jam kënaqur pafund, jam kënaqur, nuk e di, nuk e mendoja kështu, mendoja ndjesha shumë në siklet kur të shkoja, a do ndjesha okay, a do kështu, a do ndjesha mirë me gocat, se duke qenë se jam mini job, isha mini job, nuk është se kam kaluar shumë kohë me ta në punë, edhe gjithmonë kam qenë bazdite dhe nuk kam pasur mundësi që të kem shumë marrëdhënie të ngushta, se paraditja është ajo që ka pak më pak punë në ora 12 deri në ora 3, pastaj mbasditja ka herë zakonisht shumë punë, edhe kur ka punë normale të merr puna, jo kasa, jo ajo, jo kjo, dhe nuk është se ke shumë mundësi që të kontaktosh me kolegët edhe të kesh marrëdhënie me ta. Edhe duke qenë se unë nuk kam as pushim dreke që të kaloj me ata, edhe për këtë arsye isha çik shumë si në siklet, por mund të them që jam kënaqur pafund, nuk mendoja kurrë që do kënaqesha kaq shumë. Edhe kam pi qik si shumë, abuzova pak me pijen, edhe dje jam ndjerë totalisht shumë keq, shumë keq jam ndjerë, shumë e lodhur, qafa më ka kapur keq kjo pjesa këtu, mbarova, ndjem se kur ka shtyp në një kamion, jo se di si është të shtypi në një kamion, por shumë mendoj. Por thash, u kënaqa pafund, nuk e di, ja kam kaluar zakonisht shumë mirë. Dije ishim edhe në pazar edhe kam bler këtë bukurin këtu, përse i kam bërë libra se është qike rënd, se ja tregova pak për... Shifeni, kam bler elefant, që nësa i bukur. Është si tavolin, quhet table... Tavolin do më thënë, edhe shkoni, është perfekt elefanti, sa i bukur si dekor, është, nuk e di, mrekulli dhe kam marrë vetëm për 8 euro. Dhe do e vendos këtu, si ua tregova, dhe vendos edhe një lampë sipër, edhe mendoj se të duket thjesht fantastik. Më pëlqeu jashtëzakonisht shumë, leva edhe disa gjëra të tjera. Tuf me aksesora, këtë e mora në treg, doja diçka blu për shapkat që u tregova. Edhe tjetër mora edhe këtë në treg. Është kështu si unaz për të vendosur shajet dhe duket kështu që shimbajon ato shaje 3 këndsh, e mendoj se duket perfekt, duke qenë se është edhe viti kalit, mendoj se do duket shumë bukur, është shumë fantastik, ka këto detajet kështu, thjesht mua më duk mrekulli. Kurse të punat e actioni, mora këtë varsen, me ngjyra verore, me një bluzë t-shirt të bardhë, kjo një fal xhinse, të shkurtra, do duket shumë bukur, besoj se me një bluzë pak me kështu e derdhur, edhe kjo që t'i jap pak më shumë detaj. Mora edhe këtë, por te kjo nuk më pëlqen kjo gogla gold, edhe më thanë të la thyej unë me pinca, edhe do duket vetëm roza, por ka këto kurat me nuanca shumë të bukura. Qofse po kërkoni diçka të tillë, tek Actioni kemi You're never around to see me thrive when it's my birthday or my day off. You got other plans and can't show up. But when life deals me a hand, all of a sudden you're the first to come. Always there to help and listen. You're just a friend when I come undone. I have to fall apart to get to see you again. You only have a heart when mine is bleeding, some kind of friend. If I would win the lottery, you wouldn't be happy for me. But if I blew it all in one day, you'd be there to hug my pain away. Hajde, thash grus prapë shu e thash do më negatu me këto avojt, me këta. Ç'lidhje kemi ne me ato, a? Me këta mrorlla. Mirë, bëj një grocery haul, ç'a kemi bler? Qa është? Supermarket haul, grocery haul. Se që grocery? Pazar. Unë si njof gjysmë dhe kinë, jo si njof hiq të azatike. Me kujti s'qa njeh. Very kular, kështu. Si njof hiq. Është tip dumplings. Që ka diçka nga galet, shrim, apo nuk e di qa është. Hau, kau. Është tip dumpling, thash me kakalec, do e bëjmë tash. Këto damame, të e kena provu ku marrë me një shukjat, damame më raqoa. E mama. Po, që ka jeshtu, dhe prit, s'ka dalja, po e damame.
Të marrim kushton ke japonezit e kinezit e këto që hajnë. Po tash. Edhe janë shishme me thonë drejtën. Si ke pas shef, po janë. Po, edhe janë kakaleca për ndryshën shqitë gjë. Edhe kakaleca i ka marrë grujë gazatike se thonë i ka më të mira. Na shumë kena marrë dite ke metro, Po si ishin gjaj këto po këtu në shtonë që janë mira, pak mira, ka Edhe dy pako e dë madhe. Edhe këto oktapod baby oktapod. Oktapod veç, unë nga pa që shoh me thonë drejtën. Na. Ashtu? Se po i laj unë. Kam pa kështu, po ideja që për të hongër shtëpisë kemi marrë kur baby. Jo, do ta bëj. Kjo është hera parë. Me salcë dhe me oriz. Kjo është hera e parë që kena marrë. Edhe këto tjerë. Se po laj oktapodin. Fillojmë nga 2 euro shi grus që ka ble 3. 3 euro shi grus ka ble një kapele e donte me bluzë radhë që t'i shkruaj me varsa dhe me shapka. Ka bo të fit varsa, shapka, kapele. 2 euro fjalti. To qoftat i kena marrë dhe herë tjetër. Këto thonë greke, po këto shumë qevapi, këto qevapi i thonë këto Bosnia, këto... Edhe gjermanët. Po garant e thonë këto prej këtyne. Nuk e di kështu i thoshin. Se qevapin e së Qevapi i thonë edhe gjermanët. Bosnia e këto... Kështu i thonë dhe në Gjermani. Po prapë në vruma i thonë, si që i thonë shumë gjonave i thonë prej... Prej Turqis, Lamagjo, këto si që thonë Lamagjo e kështu, ka emër specifike dhe për me i thonë, se së është emër gjerman qevapis... Nuk i thonë, ne se përdojmë, ta në qoftë të më, si qoftë tona e. Ha? Sa shumë. Morëm edhe 3 domate. Domate janë shumë mira, më vërtet shumë mira. Morëm 2 si këto, shife. E sa shumë bënë të qesë dhe burë, edhe 1 si kjo. Këta domate e ka marrë grua për gjellë, të i mërë për gjellë, se ne kemi 7 lloj domate, për të hongër, për gjellë, për të pi, për bo supë. Rosh ishte e në ke botë, kështë e në ke botë shumë në ofertë edhe morëm. Jesh nektarin. Po, morëm një si kjo edhe tjetër banane. Bananët i marrë gjithmonë të i kisu një hajko gjallë. E për që di ishin të mira, zakonisht i kanë oje shile o të zeza. Shumicën e rastëve i kanë e shile. Po ti vete i merë vetë ato e shile, nuk e se i gjenë. Kur kam unë i marrë e shile se piqen. Po kur s'ka shumë sot s'kishim të ishin të mira. Oriz, me oriz dhe bosh sot e gjo. Po dhe vej oriz dhe salcë me domate dhe me karkan, edhe me këshu, oktapod. Bravo. Edhe një djallë që këto ishe vetëm gruje i me ishe këto. Kjo gara do t'jetë shumë i mirë. Bri është. Bri me feta, francez. Po ne e sel Franca në të gruje që mos na bi Franca në kokë direkt. Mos na bi Franca në kokë direkt, se nuk jemi mësu me Francën. Kemi fillu hajmë pak franceze, dhe po me hajmë atjetër pak me bageta, ase që të bëhemi gati për Francë, për njësë. Po më shumë në hajmë azjatike. Po të t'i lejnë të shqit, të javë në fundë do hajmë franceze, morëm të djallëfin, do marrim ca i gjona tjera. Po dhe italiane. Kena marrë dhe një kështu. Arrum, jo. Në vore 4 cope. 4 më ishe, 2 hengra unë, një ti, një edhe. Një hore 2 ti? Po. Po, 2, 4, 6, po. Edhe këtë. Si ma bërë llogarinë o burë. Po jam më për zotin se... Po ashtu e thej, e në këtë Po, ti? po mi më ke më du çudi se t'erdhe në shtëpi vetëm një gjysmë po hashe. Edhe mendova se nuk s'ka humbur më, por më duk kështu se merre si çudi. Edhe do të hajë një të do të hajë një dy, po e kam fjalën, më duk shumë çudi se erdhe në shtëpi dhe ti zakonisht s'para i has në shtëpi. Më shumë humbur në rrugës, po. Edhe kjo, këta në gjonat, dhe që kemi bona. Këta aziotikë për mendimin tim janë dhe diku pak të shtim, për shembull, këto janë pa lidhje fare. Ku i lejmë gru këto, ku i qove? O, shumë që kanë jashtë. Po ato janë tjera? Që ishin ato atje? Ha? Apo ishe qesja më mërë atje? Po që duhet me të të rapi? Besë janë pak dështimi, merë pa lidhje, si të mos i mërni. Po këto ka ganesat edhe këta Po ti se ke provuat e akoma? Pa lidhje. S'është gjoza, s'është si kjo që e ngrëm. Është tjetër. Ne kemi dhe gjoza të E vrejtë. nga unë ato, kjo është gjoza. Jo hongre ti? I should settle down, but these restless feet won't keep me grounded. The open road's the only place I found where I feel alive, and the stars will guide me. I'm dancing on the edge again. The wind is calling my name.
ishte fundja lek. Dhe thoja, ajo dashuria kur gjen lek, por jo si që lek ishte thjesht një dërgesë që kisha bërë në Vinted. Doja të thoja kështu ishte fundjava jon dhe fillimi i javës me të hënën. Ka qenë shumë qetësi, domethënë se kemi bërë një gjë interesante, përveç se unë kam qenë në festa, Andi tash është në futboll, apo më s'ka ardhur, ka vajtë lose calcetto, është bërë me një grup, nuk e di, me ca burra çuna, dëgjoj kush los calcetto. Burrat vdesin të losin calcetto, mua më duket shumë i mërzitshëm futbolli, edhe nuk është se kam qef dhe as nuk e shoh, nuk është nga sportet e preferuara të mia. Unë ndeta në shtëpi më ka shmpir krejt kjo pjesa këtu e qafës, që shumë minë se e lëviz, nuk di çfarë t'i bëj. Edhe më ndodh, domethënë jetën time më ke ndodhur një 3-4 herë mezi e kthej këtë qafën. Edhe me kaq po e mbyll vlogun tim të fundjavës. Por besoj se ka qenë interesant, edhe mezi po pres që të bëhet një fest tjetër, se te festa e parë që është bërë që ishte për vitorin, unë nuk isha në Gjermani, isha në Shqipëri dhe nuk pata mundësi që të vija, që kështu mezi po pres të bëhet dhe një fest tjetër dhe të iki të kënaqem, sepse me për te ishte shumë qef. Edhe kështu njerëz, tash do bëj një ca punë, do sistemoj videon, kështu na iku fundjava, e po bëhemi gati për një tregë edhe po t'i shikoni këtej kam qese me rroba të ndara, të seleksionuara, të bëra çfarë do të çojmë në tregë, çfarë do mbajmë, qysh kthej, qysh andej. Edhe me kaq ju përqafoj, ju them shumë faleminderit që ndoqën këtë vlog dhe shpresoj të jeni kënaqur edhe takohemi të shtunën. Paçim!